Pas pak ditësh, do shpallet qytetar nderi i vendlindjes së tij peqinit, por shpallet në kërkim nga policia për vjedhjet e energjisë elektrike. Personazhi kësaj historie është ish deputeti Partisë Demokratike në Peqin, Ali Gripshi, aktualisht sekretari kësaj force politike në këtë rreth. Pësohet se Gripshi kishte ndërhyrë në Sahat për të vjedhur energjinë elektrike, teksa kjo është konstatuar nga punonjësit e OSHE-s. Punime pranë bashkisë Peqin, e cila drejtohet nga të djathtët, bëjnë me dije se Këshilli Bashkiak kishte vendosur t'i akordonte titullin qytetar nderi Ali Gripshit. Ndërkohë në qytetin e Korçës rezulton se rreth 70 efektiv policie rezultojnë prej vitesh debitor të energjisë elektrike. Vlera e debis kap shifrën 3 milion lekë të reja, ndërsa lista e mërore i ka kaluar drejtorisë së qarkut. Aksioni në kuadër të abuzimit me energjinë elektrike është rrirë në mbar vendin, teksa në pranga kanë përfunduar edhe punonjës dhe drejtues të OSHE-s dhe administratës.